Një sasi lëndë eksplozive ka shpërthyer mëngjesin e kësaj të diele në një banesë në Elbasan. Ngjarja ka ndodhur në orën 2:30 në lagjen Haxhias, në katin e 4 të një apartamenti. Sipas policisë, në apartament jetonin me qira dy shtetase. Nga shpërthimi është dëmtuar jo vetëm banesa ku ndodhi shpërthimi, por dhe banesa të tjera, ndërkohë që një 26 vjeçar që banonte në apartamentin përballë ka mbetur i dëmtuar. I riu ishte ngritur për të shkuar në toalet, por nga forca e shpërthimit, dera e dhomës i ka rënë në kokë. Ai është dërguar në spital dhe është në kujdesin e mjekëve. Babai i tij thotë se kërkon që policia të zbarë ngjarjen dhe që djali të shërohet. Ne ishim gjumë, çuni po shkonte nga Roma këtu për mbajtje. Edhe dera është përballë. Sa kalon aty, bi derën kokë direkt në shpërthimin. Çohemi ne, gjem çuni për tokë. Morëm urgjencën. Polici, të gjinët atentatori dhe du të mshërohet djali, asi gjatë tjetër nuk du. Edhe komshit e tjerë para kamrave shprehen të shqetësuar, ata thonë se kanë pësuar dëme në banesë dhe janë trembur nga shpërthimi, gjithashtu në lidhje me dy shtetaset që jetonin në apartamentin ku ndodhi shpërthimi, ato shprehen se nuk kanë krijuar ndonjëherë probleme në pallat. Edhe po më merr komshia në telefon orën 2:30 dhe më thotë që këtu na janë hedhur dyert në erë, thotë se kanë vënë tritor poshtë. Kur vi këtu unë poshtë, ishte komplet policia. Vite shtëpia Çarçikut. Gjani sot sot i banjës, dera kjo të në fare dhe t'i dhe një të re, u shkatërru në gjitha me dhëtë. Kjo ta raca këtu është ullur, gjitha nuk në kanë shqetsuar fare, nuk kemi parë asë një lo rastik shumë. Edhe kur ka ardhë policia, atëherë lajmërova të komshien që të ditho që policia që në hapë të dera, se në ishin të blokumën. Në banesën ku është vendosur lënda eksplozive, jetonin një 30 vjeçare divorcuar nga Lezhë dhe vajza e saj 9 vjeçare. Kontaktet e 30 vjeçares me fqinjet ishin vetëm për shëndetit e momentit. Ajo jetonte në Elbasan me qira për një viti, ndërkohë policia ka ngritur një grup hetimor për të zbardhur shkaqet dhe motivet e ngjarjes.